Qa bane? Aje mirë? Po, mirë. Qa ki është firë? Për qa? Ka përdojmë, aje mërzit? Jo, jo, okej. Okej, nëse ka diçka që mund më ndamë mu, thuma. E më okej. E përse nuk po më dogë është okej. Ja, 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 më okej. Veç një dushme diqëm së du me të poshtë. Ja, dhe t'lypa, kështë të loma, ju t'lypa, po t'i shush hupe. Ja, veç po, po e lyftyre me kamerë dhe po vinë. Qa ka? Ka t'i shkete? No, no, okej. Okay. Pa herë dhe Lumbardhi me folë dhe ishte t'i diskutu edhe jemi mua bedje me t'erë dhe. Me që bërë në moshë në edhe. Vjen i natë si jam, ju si do vata. Figurën që adhën për mu që nuk kam qip në baloj e jam e. Për të vërë këtë dështi, sa të se, gja jo mune.